ka kaluar më shumë se një vjet, kur kishte nisur një projekt të madh. Ka ardhur koha, që ajo që kishte parë me sy dhe kishte shkrepur me dorë, të shëndrohet në fotografi. Ka përcjellur një komunitet, I cili jo për herë të parë, tregohet se si jeton. Por përkundër këtij dokumentimi, ata ndihen të përbuzur. Komplet, e kena përfshirë një pjesë pranverë-verë vjesh dimen. Komplet, dhe më dhërë, kena fillu dimnit. I ka diku 9 muj pandër prej që kena punu, dhe më dhërë, jo gjitha dit, po gati gjitha muj ka një javë, dy javë, më varët prej cili lokacioni në akon, edhe sa kena mujt me kry punë. Po komplet si proces I fotografimit duke më diku 9 muj, po komplet me gjithë projektin është diku dhe një vjetë e gjysë, dhe më dhërë që kemi fillu, prej që kemi fillu prej des, I kemi po projektin dhe dhe sa kemi përfundu. Shikimi e tyre nga poshtë lartë dhe fotografit e vendosura në ekspozit në një nivel më poshtë tregojnë diçka. Pse kështu se me vetë faktin edhe që për mund është me mpa vetë qëtë poshtë një farë forme e që ka lëkuan ideja që edhe mënyra ekspozimit fotografive u kuan edhe fotografimi, edhe mënyra ekspozimit të fotografive u konë që me kalëzu që nuk jemi të barabartë dhe me qëllimi këmë qitë fotografit ma poshtë, nuk këmë qitë fotografit që është zakonisht I qesi normal, edhe fotografimi kërë këmë bo e këmë fotografu prej në altë poshtë që një farë mënyra e kalëzu që nuk jemi të barabartë, që ka qenë qëllimi pëse këmë fotografu qështë. Më shumë se 5.000 fotografit e shkrepura, tregojnë dashurin, shikimin, familjen, dhe jetën e komunitetit të rëmë. Eksperienca ka qenë shumë interesant se ki mu përbal me realitetin e atëve që jetojnë se na jena mësu me pa ose në televizion ose folim me klishe kush do që na ka spjegu e kur shkon, kur jeton me ta, kur rrinë, sa do pak kohë që une e kumë shpenzu me ta, është kredi shka tjetër dhe më thonë edhe ka pas raste që më ka ardhë keq edhe mi fotografu se ka shumë shpesh dimnit sidomos në mënyrën qësh I kumë gjetë dhe qësh I kumë lonë atë natë aty më kanë shtje me ndu të natën që qësh kanë mujtë me flajta e familje një natë e ata jetojnë që ashtut me ditë tana, me natë tana. A e një këta të shfridzun? Gjithmonë një e shfridzun se prima keqë përdore, në që atë që I kanë fotografu, I kanë keqë përdore, për shumë, I fotografoj në qëtë në Facebook, bën hajgare, ose fotografoj në qëtë në YouTube, për që ata më ka desht dyherë koha ma shumë, se u desht me folë dhe me ju spjegu për qëfar projekti bëhet fjallë dhe për shka është ekspozita, se në fund ditës ati asë nuk e interesën libri, asë ekspozita, asë drejta dhe ati, se aje ka problemi që shme mbijetu. Jo gjitha fotografit e shkrepura janë në ekspozit. Artani ka ardhur me një liber, ku përfshien afro 200 fotografi të këti projekti. Ekspozita dhe dhe jetë hapur, deri ditën e mërkur në parkun arkeologjik të Muzeut të Kosovës.